Jemi rikthyer në studio në pjesën e fundit të emisionit për ditën e sotme. Do të diskutojmë për situatën politike në vend. Me mua është bashkëkoordinatari i kryesisë Partisë Demokratike, zoti Eno Bozdo. Përshëndetje dhe mirëmëngjes. U dipozoj shumë kënaqësi që jeni rikthyer në 7:05. Mirë, nisim nga 2 marsi, nga dita në të cilën kreu i shtetit ka thritur qytetarët në një tubim, në një protestë ndaj asaj që ka konsideruar si gru shteti, duke se ka marrë edhe mbështetjen e partive opozitare, si Lëvizja Socialiste për Integrim ka konfirmuar edhe lideri i Partisë Demokratike zoti Basha. I rikthehet në këtë formë sërish opozita protestave në rrugë? Kam përshtypjen që bëhet fjalë për koncepte të ndryshme. Nuk besoj që Presidenti i Republikës ka thirrur një miting të partive opozitare, po ka thritur në shesh në mbrojtje të kushtetutës, dhe këtuaj ka plotësisht të drejtë qytetarët për të bashkuar zërin e tyre në shenjë proteste ndaj asaj mënyre se si mazhoranca është duke u sjell me reformën drejtësi, me kushtetutën, me presidentin si institucion. Dhe besoj që këtu vjen edhe le të themi mbështetja që Partia Demokratike, zoti Basha, të gjithë ne i japim këtij tubimi, në sensin që kush e ndjen veten qytetarët dhe kush e ndjen veten që duhet të reagojë në një situatë pa precedent ndonjëherë, duhet jetë ditë në shesh. Duhet jetë për të bashkuar zërin ndaj asaj që është absolutisht flagrante. Është e maskuar në terma ligjor, është shumë e detajuar, në sensin që persona është pak e vështirë të ndiqet edhe juridikisht, pavarësisht emisioneve në studio, shpjegimet që analistët japin dhe jo vetëm analistët edhe specialistët, por një gjë është e sigurt, që mënyra se si Edi Rama është duke trajtuar institucionin e presidentit është gravitqare. Më kujtohet një shprehje vjetër, o jetën o kuletën, ose ndryshe do thoja, edhe Hitleri e ka trajtuar presidentin Hindenburg më me respekt nga që trajton Rama Ilir Metën. Dhe kjo është e patolerueshme. Dhe në fund ditës, në mungesë të një gjykate kushtetuese, e cila duket se është ajo që i ka sjell, mungesa saj që ka sjell gjithë këtë problematik, presidentit ngjelet figura e vetme, që nuk është e kapur nga mazhoranca, por që tentohet kapet nga mazhoranca. Për këtë kemi përpjekje 2 vjeçare, kemi provokime pa fund, kështu që unë besoj që kemi një rast të paprecedent. E them edhe një herë, është jo fort e ndjeshme për njerëzit për të kuptuar deri ku shkon kjo gjë. Nuk është si taksat që rriten apo si papunësia që edhe ajo duhet ta kohë derisa ta perceptojnë. Por kemi pasur në mjaftueshmërisht kohë si shqiptar për të kuptuar se janë rritur çmimet, se janë rritur taksat, për të kuptuar pse gjysma e Shqipërisë është duke braktisur vendin ose preferon ta braktisë vendin. Këtu debati fshihet në terma juridik. Në terma juridik, të cilët janë të vështirë për të përkthyer në gjuhën e përditshme për pjesën më të madhe popullatës. Kjo vlen për Shqipërinë, vlen për gjithë vendet e tjera. Mirë, po mund të ishte lënë thjesht në një, le të themi, takim midis qytetarëve dhe kreut të shtetit, pra një mbështetje që do të jepni thjesht qytetarëve pse duhet të angazhoheshin forcat politike në këtë çështje. Apo është një kërcënim real për Nuk më duket se Partia Demokratike është angazhuar në këtë çështje. Kemi një reagim të dieshëm të kryetarit të Partisë Demokratike, i cili ka thënë që si qytetar dhe për kauzën e drejtë presidentit ne duhet ta mbështesim atë. Pra nuk është një matje force ndër të tjera edhe kundër mazhorancës? Nuk do ta thoja në mënyrë të tillë. Kjo nuk ka lidhje me matjen e forcës, kjo ka lidhje me faktin për treguar qytetarinë përballë një situate e cila ndoshta nuk e di, në 100 vitet e fundit nuk ka ndodhur ndonjëherë në Shqipëri. Dhe kjo, do me thënë, do të ngeli thjesht në një takim të datës 2 mars, nuk do të vazhdoj më pas? Unë nuk e di çfarë do ndodhë në datë 2 mars, sepse nuk jam as organizator, as nuk kam lidhje me ta. Unë di që presidenti ka thirrur një tubim mbështetje qytetare për të protestuar. Mënyrën e ka zgjedhur presidenti, besoj se me afrimin e ditës ose me shpalosjen e datës 2, të gjithë do kemi mundësi ta mësojmë për të kuptuar për çfarë bëhet fjalë. Dhe është e kuptueshme që në një situatë të tillë ai që hesht bëhet pa dashje palë me opresorin, me shtypsin. Dhe besoj nuk kam më dyshime në këtë mes që Rama është ai që provokon dhe tenton të llabrojë gjithçka. Kjo është diçka që nuk më shkon mua si qytetar, pavarësisht funksionit tim dhe pozicionimit tim si antar i Partisë Demokratike, dhe besoj çdo qytetar me një ndërgjegje sadopak qytetare them sa të ditë duhet jetë atje. Zoti Bozdo, jemi në studio sot në datë 24, fiks një javë,
pasi Shqipëria mori atë mbështetjen e madhe nga vendet në konferencën e donatorëve dhe që nga ana e mazhorancës ju konsiderua si një sukses i saj, si një shenjë besimi dhe ndihme të pakursyer ndaj Shqipërisë. Kam përpara edhe një postim të plotë që ju keni bërë në fakt në rrjetet sociale në atë kohë dhe menduam se do të zgjaste ajo zhurma dhe entuziazmi, por në fakt u zbën shumë shpejt se të gjithë analistët ndërhyjnë dhe shpjeguan se sa është pjesa e ndihmës që marrim, sa është pjesa e kredisë që marrim. Do dalë Shqipëria më e fortë? Mund të jetë ky një moment rimëkëmbje për ekonominë shqiptare? Si e lexojmë ndihmën që mori Shqipëria pas tërmetit të 26 nëntorit nga vendet të cilët morën pjesë në konferencë? Shqipëria nuk ka asnjë lloj mundësie të dalë më e fortë nga një tërmet i tillë edhe nga një problematikë e tillë. Ndihma që ne na jepet, dhe për këtë duhet falenderojmë në mënyrë absolute vendet që e dhanë ndihmën, Bashkimin Evropian, si Brukselin, si organizator të konferencës, por gjithë vendet e tjera që me bujari ju gjendën shqiptarëve. Kjo ndihmë na lejon në kushte të caktuara ta kalojmë traumën e tërmetit, e cila nuk është vetëm traumë psikologjike, por ka, le të themi, ndikim të thellë në ekonominë e vendit, ta kalojmë më shpejt ose më pak shpejt, apo ta kalojmë gjatë. Ndihma ishte e pakursyer, por nga ana tjetër bashkë me këtë, siç e thatë dhe ju vetë, vetëm një pjesë e saj, gati 25% e saj, për momentin duket që kemi të bëjmë një donacion, por megjithatë, midis të thënërit dhe të bërit, midis të premtimit për të ofruar ndihmë dhe marrjes së ndihmës në kushte të caktuara, që Bashkimi Evropian i ka vërtet prioritet, do kaloj shumë kohë. Dhe këtu roli i qeverisë shqiptare duhet të jetë vetëm ta facilitoj, pra ta lehtësoj këtë proces, ta bëj këtë proces sa më të shkurtër. Varet nga cilësia e projekteve, nga projektet që do të dërgojë qeveria shqiptare për të marrë mbështetje apo? Atëherë kemi dy situata. Situata parë është se si do të përdoren paratë që janë dhënë grant. Pra donacione plus grant. Grantet jepen me destinacion caktuar. Për këtë qeveria shqiptare duhet bisedojë me çdo donator, se kanë të bëjmë shumë donator, secili prej tyre ka le të themi procedurat dhe secili prej tyre do të dojë të sigurojë të ketë një mekanizëm të monitorimit të transparencës e do të dojë të sigurojë që paratë që ata japin, pra 1 euro që jep Franca apo Gjermania apo Italia duhet shkojë vërtet tek personi që është dëmtuar. Dhe për këtë kërkon kohë. Përveç kësaj do të kërkohen dhe projektet. Dhe projektet qeveria shqiptare nuk është se i ka gati. Jo vetëm që si ka gati, po ajo është më e vonuar. Sot e kësaj dite qeveria shqiptare nuk ka një numër të fundëm të personave të prekur nga tërmeti. Pavarësisht çfarë pretendohet, mund të jenë, le të themi, verifikuar dëmet, sepse dëmet janë fizike, pallatet, shtëpitë janë të shëmbura, po personat e prekur nga tërmeti ende nuk i ka. Nuk e di se çfarë ndodh me ta, sot e kësaj dite. Pra mendoni tani një administratë që nuk është as pak eficiente, të përpiqet që të plotësoj, të dorëzoj projektin sipas gjithë kushteve të secilit prej donatorëve. Kjo do të kërkonte kohë. Edhe sikur administrata të jetë shumë eficiente, kjo përsëri do të kërkonte kohë. Pastaj vjen tek pjesa e dytë, e cila dhe këtu qëndron pastaj fakti që propaganda është propagandë dhe tenton të mbush mendjen njerëzve të kundërt. Po pjesa e dytë, pra 3/4 e asaj shumë 1.15 miliardë euro që është ofruar, vjen në formën e kredive të formave të ndryshme. Ne nuk njohim asnjë kusht në këto kredi dhe për më tepër pse ndodhemi në situatën fiskale kur hapësirat për të marrë qoftë edhe 1 euro më shumë borxh i kemi thellësisht limituara. Një qeveri e ndërgjegjshme do mundohej që mos zgjerohej në borxh as pak, sepse ndodhemi komplet në ujërat pa njohura. Prandaj çështja i kthem pyetjes tuaj, nëse kjo do influencojë në ekonomi apo jo, kjo nuk ka shans të influencojë në ekonomi. Në ekonomi nuk influencon thjesht marrja e 200 apo 300 milionë euro që hidhen në të, sigurisht nuk është lajm i keq. Duke parë se më shumë vende pune, nëse do të ketë më shumë frymëmarrje për biznesin, më shumë. A mund të jenë këto? Mos gënjejmë veten. Pranvera, mos gënjejmë veten. Këto janë vende pune që shumë mirë nëse janë dhe do të jenë, po do të janë sezonale. Ekonomia nuk ecën në mënyrë sezonale. Nëse ne, siç kemi mbritur sot, kjo qeveri nuk ka as kohën më, se po i shteron koha e saj, as vullnetin, as energjinë, as dëshirën për të bërë reforma. Ekonomia ka ngecur sepse kjo qeveri ka qeverisur 7 vite. Ne jemi në një krizë të paprecedente ekonomike, sociale dhe politike, sepse kjo qeveri është në timon të vendit prej 7 vitesh. Ky është problemi kryesor i vendit.
Nuk është problemi i marrjes 200 milion euro më shumë apo 300 milion euro më shumë. Në kushtet nëse do të kishte do vullnet, dashamirësi dhe dëshirë për ta shfrytzuar si moment pozitiv. Nuk bëhet më. Unë nuk mund të them që Edi Rama të bëhet papritur personi i ndriçuar nga Perëndia. Po nëse do të ishte një qeveri tjetër në këto kushte, do të bënte diçka tjetër ndryshe? Po sigurisht që po të ishte Partia Demokratike në qeverisje, që do të jetë, do ta bëjë ndryshe, po dhe kjo do kërkoj kohën e saj. Ne duhet të reformojmë gjithë sistemin fiskal. Duhet bëjmë reforma të thellë rregullatore, duhet bëjmë reforma të thella strukturore. Ne duhet të flasim realisht për klimën e biznesit. Duhet të japim garanci ligjore dhe jo vetëm ligjore për investitorët e huaj në Shqipëri. Këto janë të gjitha gjëra të cilat ndërtohen me zor. Unë ju marr për referencë 2005 kur Partia Demokratike erdhi në pushtet. Ishte një situatë ekonomike e vështirë, por kurrë si kjo situatë që është sot. Dhe Partisë Demokratike, duke punuar me një ritëm shumë të lartë, qeveria e parë Berisha, filloi të marrë frutat e para të saj, le të themi nga fillimi i vitit 2007. Pra, minimalisht një vit e gjysmë kërkohet për të implementuar, për të ndryshuar gjithë klimën, kuadrin regulator, për të dhënë sinjale të reja, në mënyrë që të fillot të marrësh fruta. Dhe kjo do të zbatohet edhe tani apo pas një viti kur do që të janë zgjedhjet. Po kjo kërkon kohën e saj. Dhe mbi të gjitha kërkon që të mos qeverisë ky që qeverisë. Është shumë e thjeshtë. Po t'ishte se do ta bënte këtë gjë, do ta bënte këtë gjë. Nuk do ta bëj, nuk di ta bëj, kjo punë është e mbyllur me të këtu. Po një nga në momentet e para pas tërmetit tante edhe që duhet të anulloj një pjesë të koncesioneve dhe PPP-ve sepse me to mund ta zhbllokoj, po në fakt edhe kjo mund të sillte një fator tjetër për Shqipërinë apo jo? Nuk e bën Edi Rama se po flasim për të njëjtin person. 2.2 miliardë është ekspozimi i qeverisë shqiptare, shtetit shqiptar ndaj kontratave koncesionare, të cilat janë absolutisht të panevojshme dhe korruptive. Tani, në kushtet e një tragjedie të vendit, siç ishte tërmeti, që ka do ketë, le të themi, ndikim të thellë në ekonominë e vendit. Është prekur dursi, minimalisht dursi, i cili kontribon 10% në prodhim e brendshëm bruto. Dhe dy industritë kryesore të dursit janë ndërtimi dhe turizmi. Këto janë në pauzë për momentin. Asnjë nuk do të blej për arsye të caktuara dhe kanë filluar të anullohen ose janë anulluar, le të themi, paketat e para turistike të vendeve që vinë për qashorin, për korrikun dhe gushtin. Dhe tu qëndron, atëherë mund të më thotë njëri si do realizohet rritja ekonomike në vend? Dursi do punojë me gjysmën në rastin më të mirë apo 1/4 e kapacitetit të tij. Që këtu ne shohim që do kemi një ndikim të tmerrshëm. Atëherë me çfarë do ta rindërtojmë Shqipërinë? Edhe nëse do marrim ato 200 apo 300 milion, se dëmi ka dalë 1 miliard euro. Ku do i gjejmë 700 milion tjera? Do shkojmë në borxh, po nëse ne hyjmë në 700 milion borxh, atëherë ky vend merr fund përfundimisht. Pesha e borxhit është për momentin është shumë e madhe nga ç'mund të mbajë, le të themi, gjendja e një ekonomie të vogël si Shqipëria. Sepse ka dhe vende të tjera të vogla me ekonomi të ndryshme, siç është Singapuri, po mbajnë borxhe të tjera për shkak të, le të themi, konkurrencës ekonomisë tyre, konkurrueshmërisë ekonomisë tyre. Mirë, shumë përsa i përket klimës së biznesit, është shumë interesante se po shikoja në Itali pas koronavirusit kishte marrë qeveria Kontet kishte marrë disa masa ditën e dishme, pezullim, kredi, kishte disa iniciativa që ndërmerrte për të dhënë frymarrje për të përballuar këtë situatë. Nuk na shkon mendja. Partia Demokratike, ju e dini që ne kemi propozuar me një herë në mos gaboj 2 javë pas tërmetit, pas një takimi që kemi bërë me dhomën e tregtisë Durrësit dhe me bizneset tjera atje, ka qenë zoti Basha në takim. Ne kemi propozuar një paketë të tërë lehtësimesh për Durrësin. E cila në atë kohë u tha në fillim u përpoq Rama ta bënte qesharake, pastaj filloi të implementonte, tani mendohet që do nga 5 apo 6 masa që kemi propozuar net, do ka ndërmend që një prej tyre ta implementoj. Është thellësisht e pamjaftueshme dhe është në kohën e vonuar. E kuptoj. Mirë, nuk ka për të dhënë, tashmë jemi vonë, pra, tashmë jemi vonë. Kjo është historia. Mendoni tani se si reagojnë fqinjtë tanë në rrezikun më të parë ndaj ekonomisë vendit. Him pa larg, pavarësisht se në distancim i afër. Gati 3 javë na duhet për mbylljen e reformës zgjedhore. Ky është afati të paktën i cili është vendosur nga ajo tryeza mes palëve. Rrezikon tensioni politik që të ketë një shtyrje të këtij afati, pavarësisht se të gjitha palët paktën nga ana opozitës thuhet që zgjedhjet e lira dhe të ndershme janë vetëm një zgjidhje për zgjidhjen e krizës. Ne do të mbullim fort që afati të respektohet. Po ju e dini që, si thonë, kërkon 2 persona për të kërcyer tangon dhe në këtë rast e gjitha do varet nga vullneti i mazhorancës. Por unë besoj që me presionin e dur pozitiv të ndërkombëtarëve,
edhe nëse do të ketë në një shtytje, ka për të qenë e papërfillshme. E rëndësishme është që në fatet e caktuara, brenda gjysmës partmarrësit, ne të mbyllim gjithçka që kemi për të mbyllur për në reformën zgjedhore dhe më pas të mendojmë në çfarë mënyrë do të japim zgjidhje situatës pa precedent në vendit. Dhe secili nga ne tashmë e kupton, të gjithë e nënkuptojnë, duke futur në mazhorancën, zgjidhje pas zgjedhjet parakoshme nuk ka dhe nuk ka për të patur. Ne mund të vazhdojmë të zvaritemi në parakoshme përgjithshme dhe lokale të dyja. Sigurisht. Lokalet unë nuk e përmenda se ne nuk i konsiderojmë që janë kryer ndonjëherë. Por meqense thoni, po, ne do luftojmë që 2 zgjedhjet i kemi në një ditë. Po për të duhet shpreh gjykata kushtetuese, cila do i duhet kohë, kjo është tjetër histori. Kur flas për zgjidhje në nivelin makro, pra, zgjidhje. Dhe kjo ose ne shkojmë në zgjedhjet parakoshme, në qershor ose ndoshta në vjesht, ose pastaj kosto që mund të pësojë vendi për edhe një vit tjetër të qeverisë së Tiranës ka për të qenë edhe më lart. Kjo është diçka të cilën ne do të shikojmë në çfarë mënyrë do të çpaloset para nes apo se si do të zhvillohen ngjarjet. Partia Demokratike konsideron imediate zgjidhjet e parakoshme si i vetmi instrument që mund të në një farë mënyre të japi zgjidhje problemeve të vendit. Po nëse mazhoranca nuk do t'i pranoj zgjedhjet e parakoshme si një opsion? Ne do vazhdojmë të këmbgulim dhe besoj që mendimin e ndërkombëtarëve dhe të gjithë atyre që i duan të mirën në vendit, edhe të opinionit publik, edhe të qytetarëve, do të arrijmë atje ku duhet. Edhe me protesta? Pse jo? Kemi bërë një stin të plot protestash. Mund të futemi prapë në stin protestash. Kjo është çështje e mënyrës se si në çaste të caktuara Partia Demokratike për strategjinë e saj zgjedh të bëjë opozitën. Ishte shumë kënaqësi që ishte të mëngjes me mua në 7:05, uroj një ditë sa më të mbarë. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për emisionin 7:05 edhe për ditën e sotme. Ne do takojmë sërish nesër në potë 1:00, ndërkohë do të jeni me Çenkuelën edhe Krenarin edhe ditën e sotme në rubrikën Parecet. Bashkë ne këtu, mirupafshim.